Me Italinë e gjunjëzuar këto ditë nga virusi misterios, kemi mbajtur një komunikim të vazhdueshëm duke zgjedhur kanale zyrtare e njerëz profesionistë të fushës për të mbajtur transparencë me informacionin që kemi zgjedhur t'japim. Një moment të tillë realizojmë edhe tashmë me doktorin që na ka përditësuar shpesh nga Firenze, Italisë, zoti Vito Pascholli. Faleminderit për kohën dhe mirë se vini në këtë komunikim. Faleminderit juve. Ora s'pak të mira për Italinë, na vjen keq të rikonfirmojmë se ka thyer rekorde në nivel europian në raport me vdekjet. Çfarë mund të na raportoni sot në kohë reale nga Firenze, doktor Pascholli? Atëre, buletini i fundit mbrëmë në darkë ishte 24.724 raste. Nga këto ishte vetëm raste të reja 2853, gati 3.000 raste të reja. Edhe gjendja paraqitet shumë kritike, sepse vërshimi i këtij agresiviteti i këtij virusit ishte veramente i paparashikuar. Pashti, flasim edhe për Firenze që janë këtu në Toskanë, në qovë se 6 ditë për para ishin 50-60 raste, sot janë 763 raste, vetëm në Toskanë. Pra, do të thënë, është duke u rritur vektori i rasteve në mënyrë të tmerrshme. Jemi shumë të prekupuar për këtë gjë. Doktor Pascholli, a ka rritur mjekësia e cila natyrisht që është shumë e prekupuar në këto orë të japë një shpjegim për kurbën që vazhdon të jetë në rritje në shtetin italian si askund tjetër, ma dias në vëndin e Gjenezës nuk ka që një përhapje atil? Në këtë rast flitet, natyrisht për masat që janë marë, dikush nga epidemiologët thotë që duhet ishte bërë izolimi një kohë më përpara. Kjo mund tjetë edhe vërtet, sepse fakti është që me gjithse kemi një izolim komplet për 5 ditëve, rastet të rriten shumë. Doktor, po më thoshit para prakisht se ndoshta masat e vonuara dhe një lloj neglizhence nga strukturat shëndetësore në Itali kanë shkaktuar këtë kurbë në rritje të rasteve me COVID-19. Cili është skenari më ideal për rikuperimin në këtë moment sa do i vonuar tjetë ai? Izolimi komplet. Këtu tash në Itali është gjendje shtetërimi, ashtu siç është edhe në Shqipëri. Jemi përpara një lufte, edhe në gjendje lufte duhet të shkatrojmë gjithë urat në mënyrë që të izolojmë armikun. Në këtë rast, përveç izolimit që është i detyruar, edhe këtu është edhe me dënime dhe me penale dhe me gjop, në qovë se nuk respektohet, janë edhe masat të tjera që prap personat që janë në shtëpi, edhe në Shqipëri, personat që janë në familjet e tyre, duhet të kenë shumë kujdes, sidomos me familjarët me temperaturë, me kollë, me të shtitje. Duhet të izolojnë në përdhomat të veçanta. Duhet të mbajnë maska. Këto persona që kolliten duhet të mbajnë maska. Pra, lufta fitohet akoma duke insistuar me këtë izolim, me gjithë masat që kemi mundësi të marim që të luftojmë këtë virus. Doktor, në kohë lufte si këto, ideja e zbulimit dhe aplikimit të një kure duket e largët. Megjithatë, mua më lejohet t'ju pyes, a ka ndonjë zhvillim ose risi në këtë drejtim? Është folur për një kure e cila është aplikuar dhe është eksperimentuar me të në disa prej pacientëve me COVID-19 në Itali. Po, janë disa antiviral edhe antireumatizmal që janë vënë në përdorim, edhe nuk mund të themi që efikasiteti këtyre mund të vjetë në dukje se është i tillë në basë përfundimit edhe të këti studimit. Tashi është duke u përgatitur vaksina që ju e dini që OMSI ka regula rigjide, duhet 12-18 muaj për përgatitin e vaksinës. Flitet që në Gjermani janë për para dhe po ecin shumë mirë në përgatitin e vaksinës. Ato që do të thoja, ajo puna e përgatitjes vaksinës ose ilaçeve, natyrisht i përket autoriteteve shkencore botërore, që po punojnë edhe po punojnë intensivisht. Ajo që i përket njerëzve të thjesht që duhet bëjnë, si pas mendimi tim është kjo, që përveç kushteve të higjienës,
marja e vitaminës C nëpërmjet frutave është e nevojshme. Doktor Vito Pasholin, e falenderojmë edhe një herë dhe urojmë që komunikimin e radhës ta realizojmë me lajme më të mira nga Italia, natyrisht edhe nga vendi.